23 vjet më parë, Teresa Gega, sot 61 vjeçë, u bë e paranuse mirëditore në Zadrim të Lezhës. Dy zonat që nuk parabënin krushqime njëra tjetrën, ju dorëzuan forcës së dashurisë. Kur u martova, to në thoshë atë ardhë një mirëditore këtu në Zadrim, që ishim me para mirëditore që ishim të shku në Zadrim. Me kalimin e viteve, nusja mirëditore u shëndërua në një zadrimore të mirëfillt. Mësojit e zgjahun dhe motivet karakteristike të krainës me famë për pasurin etnografike. Unë jam një mirëditore e martu me në Zadrim. I thushim virës mëso dhe ti se atje është zakonit, çdo gru që martohet e merë një të zgja me vedi, kurse në mirëditore nuk e kishtëna. Edhe pse ishte ekonomiste me profesion dhe për 8 vjet kishte punuar në Kalivaç për para viteve 90, demokracia e gjeti pa punë. Te zgjau i vjetër dhe porosit e vjerës u kthyen në shpëtim për familjen. Një shtëpi të vogël fillova punën me të zgja. Prej asaj kohe, Teresa ende thur veshje të veçanta që e kanë bërë të njohur për tej kufinjve të Shqipërisë. Punimet e saj shërbyen si ornamente të vizitës së Papa Franciskut në Tiranë. Janë pëlqy shumë, po në kanë dhënë edhe një forcë. Edhe për atë më ka dhënë një dhuratë bekimin e papës. Teresa ka vendosur t'i ndajë sekretet e endjes së fijeve shumëgjyshe, me mbesën 8 vjeçare, që dëshiron të bëhet stiliste. Edhe e ka me shumë pasion, po thotë unë du mu bo, du me hecë pak ma, jo me ngellë vesh me të zja në në thotë. Mirëditoria e Zadrimës e ruan me fanatizëm këtë ark të vjetër që vjehrat u ajapin nuseve si traditë e zonës. Edhe do t'a ruaj deri në fund, edhe do t'jo vlaj në trashëgim një, është një ark që asë nuk e prek kush, asë nuk e shes. Në ditën botërore të gruas, Teresa do t'ulet në të zgjaun e saj, dhe ashtu si çdo ditë tjetër, do t'i jap formë dhe ngjyra punimeve të saj, po ashtu edhe pëlhurat e endura i japin jetë gruas, që mësoi t'i dashuroj nga nevoja për të mbijetuar.